Dita e sotme shënon 60 vjetorin e fillimit të operacionit madhor për të ndihmuar nga ajri Berlinin e rrethuar perëndimor. Ky ishte një ndër operacionet më të mëdha humanitare të ndërmarra ndonjëherë dhe shënoi një pikë kthese në luftën e ftohtë. Në materialin e mëposhtëm flasin dy njerëz, njëri që mori pjesë në operacion dhe një grua që edhe sot shpreh mirënjohjen për ta. Kolonelin pension, Gail Halvorsen, u jep karamele fëmive nga një aeroplan transportit CV-4. A jep këtë në panajirët e avionve ku do në Amerikë, si këtu në bazën aerore Andrews në Maryland. Për 60 me radha i njëhet si bombarduesi me karamele. Ne përdorim këtë avion të quajtur Shpirt i Lirisë për të kujtuar të vjetërve historinë dhe për të edukuar të rinjtë e Amerikës se sa e rëndësishme ishte liria për fëmijët e Berlinit në atë kohë. Në vitin 1948, Halvorsen mori pjesë në operacionin e ndihmave për Berlinin. Ishte një nga operacionet më të mëdha humanitare në histori. Pas luftës së dytë botërore, Berlini ndar ishte i rrethuar nga Gjermania lindore, që ishte pushtuar nga sovjetikët. Në maj 1948, Bashkimi Sovjetik nuk i lejoi më amerikanët, britanikët dhe francezët të shkonin në pjesën perëndimore të Berlinit me shpresën se aleatët do ta praktikonin atë. 2 milion banorë të Berlinit perëndimor kishin ushqim vetëm për 35 ditë. Më 26 qershor, amerikanët dhe britanikët filluan të hedhin nga ajri ushqime qymyr dhe furnizime të tjera bazë. Halvorsen është një prej pilotëve më të njohur të këtij operacioni. Ai filloi të njihej si bombarduesi me karamele, sepse hidhte me parashut çokoladë për fëmijët e Berlinit. Halvorsen kujton se ideja për të hedhur çokoladë i lindi një ditë kur po fliste me fëmijët nga ana tjetër e gardit me tela në aeroportin e Berlinit. I want to give them something. Doja t'u jepja diçka atyre, sepse ata nuk po më kërkonin gjë. Kisha vetëm dy çamça kiza, i theva prodhuesin dhe i futa katër sobët përmes telave me gjëm. Ata u gëzuan. Një nga këta fëmijë ishte Helga Shtege. Asaj kujtohet se në atë kohë jetonte në një banesë apartamentesh, gjysmë të shkatëruar. Nuk kishim asgjë për të ngrënë, s'kishte ku të gjeje fare ushqim. Kishim ndonjë patate të vjetër apo diçka të tillë dhe ishim vazhdimisht të uritur. Fini me gjithë rrobat, sepse nuk kishim qymyr për të ngrohur. Disa nga xhamat e dritarëve ishin të thyrë. Ajo e përshkruan kështu se çfarë ndjeu kur dëgjoi arritjen e avionëve amerikanë dhe britanikë. U ishim mjaft mirënjohës amerikanëve që na ndihmuan. Mos harroni se ne konsideroheshim si armiq dhe lufta kishte vetëm 3 vjet që kishte mbaruar. Ndërsa tani amerikanët po na ndihmonin të mbijetonim. Helga, tani shtetasi amerikane, merr pjesë gjithashtu në panajirët ajrore, ku shkon me avionin e riparuar që përdoret për operacionin e ndihmave, e që tani shërben si muze fluturues. Muzeu ndërkombëtar i spionazhit në Washington ka një mjedis që i kushtohet Berlinit gjatë luftës së ftohtë. Drejtori i muzeut, Peter Ernest, ka qenë dikur agenti i CIA-s. Ai thotë se operacioni i Berlinit e ndryshoi kursin e luftës së ftohtë. Blokada e Berlinit ishte aq dramatike dhe papritur saqë u bë shkak për një kundërpërgjigje të menjëhershme. Ajo e shpërsoi luftën mes dy bllokeve të kundërta. Pra në këtë kuptim luajti rol kryesor në luftën e ftohtë. Halvorsen thotë se operacioni i Berlinit e pengoi Stalinin të marshonte drejt perëndimit. Ati do t'i duhet mërë të Berlinin perëndimor para se t'hidhe një Gjermanin perëndimore. A ju frenuar Berlinin perëndimor nga opinioni botëror, sepse po i detyron të banorë të vdisin urije. Sovjetikët i dhanë fund blokadës në maj 1929. Operacioni përfundoi në muajnë shtator. Halvorsen thotë se ai dhe të tjerët që morën pjesë në operacion kanë sot vendin e tyre në histori.